aorta ostiale, përfshin ostiumin e arterias koronare të majt, trungun e arterias së majt koronare dhe ostiumin koronën të djathtë fani, trungun e arterias së majt koronare dhe ostiumin e një grofti venos safen. Prevalenca e lezioni aorta ostiale ndryshon si mas popullatës së studiuar në bazë të studimeve patologjike dhe angiografike. Sëmundja e izoluar aorta ostiale haset më shpesht të gratë dhe është më shpesht të arteria koronare e djathtë, se sa në trungën e arterës së majtë koronare. Në praktikën klinike, sëmundja është kryesisht aterosklerotike dhe shpesh shoqërohet me aterosklerozën koronare në segmentet e më poshtme. Rol sëmundjet jo aterosklerotike si aortiti, për shembull, për shkak të arteritit të sifilizit ose Takayashi, radioterapia mediastinale, operacioni me parshim i valvulave aortale, hipoplazia kongenitale aortës ose komprimimi i jashtëm nga një arterie pulmonare e dilatuar mund të jetë shkaktore lezionit aorto-ostial. Në epokën e angioplastikës me balon, trajtimi i lezioneve ostiale shoqërohej me sukses më të ulët angiografik se sa dëmtimi jo ostial. Rigiditeti i shtuar dhe ristenoza rezultuan në sukses më të ulët dhe me nevojën më të shpesht për revaskularizimin e lezionit të cakut. Përveç kësaj, komplikimet procedurale si diseksionet, mbyllja akute e vazave dhe infarkti i miokardit ishin më të shpeshta. Kjo nxiti interesimin për përdorimin e pajisjeve ndihmëse të tilla si aterektomia rrotulluese, laser excimer dhe balonat prerës me qëllim të strugimit apo debulkimit ose modifikimi i plakës në vendet osteale me shkallë të ndryshme suksesi. Me futjen e stenteve metalik të zhveshur dhe stenteve të lyra me ilaçe, norma e ristenozës dhe komplikimeve janë redukuar në krahasim me angioplastikën me balonim, por rezultatet e vendosjes së stenteve me ilaçe në ostium akoma mbeten inferiore ndaj lezioneve jo ostiale. Anatomia e ostiumit. Lezionet aorto-ostiale zakonisht ka një morfologi unike, tridimensionale të formës së gypit me një kënd të ndryshueshëm të daljes së arterës koronare nga aorta. Në bazë të analizës histologjike, lezionet aorto-ostiale përbëhen kryesisht nga fragmente fibrocelulare dhe sklerotike me vetëm fragmente të rastishme të lipideve. Lezionet janë të ngurta, të kalcifikuara dhe ekscentrike. Lezionet aorto-ostiale janë gjithashtu rezistente ndaj dilatimit dhe të prirur për të rikthyer për shkak të trashësisë më të madhe të indeve muskulore dhe elastike në murin e aortës. Kjo rezulton në rezultate më të disfavorshme krahasuar me lezionet jo ostiale. Përkundër vështirësive dhe rrethanave teknike të përfshira në trajtimin e stenozës ostiale, si metodë intervenimi perkutan koronar aplikohet me sukses për të shmangur ose trajtuar komplikimet që zakonisht ndodhin. Diagnoza e lezioneve aorto-ostiale. Nëse kateteri është intubuar thellë në arteriet koronore, lezioni në ostium mund të anashkalohet. Mungesa e fluksit prapa në rënjen e aortës mund të jetë një indikator indirekt i sëmundjes ostiale. Rënja e presionit apo dumping është gjithashtu një tregues, por mund të mos jetë i pranishëm nëse përdoret një kateter me vrimë anësore. Injektimi jo selektiv i kontrastit në rënjen e aortës shpesh nuk arrin të siguroj vizualizimin dhe vlerësimin e duhur të lezionit dhe lumenit të arteris koronare. Vlerësimi sakt i lezionit nga angiografia koronare sasiore mund të mos jetë i mundur për shkak të mungesës së një segmenti proksimal referent. Ultratingulli intravaskular dhe rezerva e fraksionit të fluksit janë të dobishme për vlerësimin e lezioneve të ostiumit. Përdorimi i tomografisë koherente optike për lezionet e ostiumit është i kufizuar, pasi që kërkohet plasimi i kateterit për të pastruar gjakun me kontrast, nërsa lezioni ostial nuk mund të vizualizohet në mënyrë adekuate nëse është futur kateteri. Ndërkaq, angiografia koronare tomografike e kompjuterizuar përcakton në mënyrë adekuate anatominë e ostiumit koronar, daljen dhe kalcifikimin e saj. Trajtimi i lezioneve ostiale, çështjet që duhet të parashifen. 1. Vazospazmi i shkaktuar nga kateteri. Është e domosdoshme të parashtohet vazospazmi ostial i shkaktuar shpesh nga kateteri përpara se të fillon intervenimi. Kërkohet një tregues i lartë dyshimi, veçanërisht nëse nuk ka pllak koronare signifikante të pranishme diku tjetër. Masat e duhura për të shmangur ose për të dalluar spazmen koronare përfshin përdorimin e nitrateve intrakoronare, përdorimin e kateterve me diametër më të vogël dhe injektimin jo selektiv të kontrastit në sinusin e duhur koronar.
i morzhet ajvus dhe thjesht paus për para riinjektimit. Në dy, mangësi geografike. Morfologjia në frum tubi e lezionit aorto-ostial, me këndin e ndryshushëm të daljes arterve koronare nga aorta, shkakton vështirësi në pozicionimin optimal të stentit. Stentimi optimal i lezionit aorto-ostial kërkon vendosin e tër perimetrit të skajit proksimal të stentit brenda zonës së rrafshit aorto-ostial, e përcaktuar si zona përgjatë boshtit të arterës koronare të vendosur 1 mm brenda rrafshit aorto-ostial. Faktorët që qojnë në gabim geografik gjatë vendosjes së stentit janë përcaktimi i pasakt i ostiumit nga pamjet angiografike dy-dimensionale, dalja e anguluar e arterës koronare dhe modelet e stentit tubular të cilat nuk përshtaten me formën tubulare të ostiumit. Pra, kemi tre fotografi ku kemi vendosjen optimale të stentit, gabimi geografik të mvarur nga anatomia dhe gabimi geografik të mvarur nga procedura. Intervenimi ostial në LAD dhe CX. Baloni dhe stenti mund të mbuloj originën e arterës jo të synuar dhe pengojnë fluksin në te. Nëse ka okluzion akut, mund të ketë një iskemi kardiake signifikante që qënë në rezultatet serioze apo dhe fatale. Mos përputhja e madhësisë së trungut të arterës së majtë koronare me LAD ose CX mund të shkaktojnë vështirësi në përzgjedhjen e madhësisë së saktë të stentit. Embolizimi antegrat dhe retrograd në arterin tjetër nga LAD në CX ose anasjeltas, nga LAD në trungun arterës së majtë koronare dhe embolizimi sistemik e tjera. Këndi i bifurkacionit me arterin cirkumflekse në 75 shkallë shoqërohet me vështirësi më të madhe në pozicionimin e stentit dhe rrezikun e shtuar për protrusion të pllakës. Disekcioni në segmentin proksimal të LADs dhe cirkumflekses mund të zgjerohet në mënyrë retrograde në trungun e arterës së majtë koronare. Zgjedhja hardverde apo materialit intervenues, kateteri intervent. Preferohen kateterit intervenues që sigurojnë mbështetje stabile me boshtin e arterës në ostium, pa prirje për të zhytur në arterje. Kateterit intervenues gjashtë French janë të përshtatshëm për shumicën e rasteve, përveç nëse kërkohen pajisje shtesë ndihmëse, si aterektomia rrotulluese me madhësi më të mëdha turielash, ose nëse parashifet një procedurë komplekse bifurkimi. Rekomandohen kateterit më pak agresiv, për shembull llojet Judkins apo Extra Backup për koronare native, për të shmangur depërtimin e thellë dhe pikëzimin e kateterit brenda lesionit dhe për të lehtësuar largimin gjatë vendosjes së stentit. Në përgjithësi, kateteri i tipit amplac, kateter të tipit amplac shmangen për lezionet aorto-ostiale. Për disa arterje koronare të djatha me ostiumin me dalje të lartë dhe graftet venoze të arterisë së djathtë koronare, një kateter shumë qëllimësh apo multipurpose përshtatet më së miri. Këtu kemi një fotografi ku vërejmë krahasimin e formave të ndryshme të katetereve me sëmundjen aorto-ostiale, pra kateteri amplac plasimi thellë në arterin e djathtë koronare, nërso kateteri Judkins plasim minimal në arterin e djathtë. Në fotografinë C dhe D kemi kateterit e bu dhe plasimi thellë në trungun e arterës majtë koronare dhe kateteri Judkins plasimi minimal në arterin e majtë koronare. Për graftet e urzimit aorto-koronar kërkohet një kateter intervenues i cili siguron një shtrirje të përshtatshme dhe mbështetje pa intubim të thellë brenda enës. Zakonisht përdoren kateter Judkins i djathtë, kateteri për shumë qëllime apo multipurpose, për bypass koronar të djathtë, bypass koronar i majtë dhe kateteri amplac i majtë. Kateterët me vrim ansore, megjithëse përdoren, zakonisht nuk rekomandohen sepse paralajmërimi i rrënjes së presionit nga puthitja e kateterit dhe bllokimi i fluksit është i dobët apo i turbullt. Ka mbetje të kontrastit në përvrimat ansore që mund të maskojnë vendodhjen e saktë dhe ashpërsinë e lezionit ostial. Pozicionimi i kateterve intervent në lezionet aorto-ostiale. Kur trajtohet sëmundje e rënd aorto-ostiale, kërkohet një kujdes i madh gjatë kanulimit fillestar dhe plasimit të telit intrakoronar për të shmangur pikëzimin e kateterit për lezionin, pasi kjo mund të shkaktoj iskemi ose disekcion dhe mbyllje të enës. Kjo njihet si rënja e presionit apo dumping. Strategjia e duhur është para plasimi i telit në kateterin intervent. Teli qëndron vetëm proksimalisht në gojën e kateterit intervent, sa po kateteri intervent kanulon në mënyrë selektive ostiumin, teli avansohet shpejt dhe kateteri intervent tërhiqet nga ostiumi aortokoronar i stenozuar. Kjo do të shmang iskemin.
Sa po këtë tiri që mban stentin e pa dilatuar, balonin ose tehun e aterektomis, pozicionohet si që duhet, atër kateter intervent tërhiqet letësisht 1-2 cm në aort, ashtu që baloni ose stenti të mos dilatohet ose vendoset brenda kateterit. Pajisja intervenuese, veçanërisht stenti, duhet të mbahet në një pozicë stabile përderisa operatori lëviz kateterin brenda ose e largon nga ostiumi. Teli udhërrëfyes. Në shumicën e rasteve, për shtatshëm është një tel me forcë standarde ose tel me forcë mesatare. Teli duhet të pozicionohet në pjesën më distale të arterjes për të ndihmuar stabilitetin gjatë largimit të kateterit intervenues. Telat me më shumë suport mund të jenë më të preferueshme, veçanërisht nëse pozicioni i kateterit intervenues të shkëputur në aortën ascendente është i pasigurt, siç mund të jetë rasti për një graft urzimi aortokoronar me dalje të lartë. Evitoni telat hidrofilik. Mbështetja është më e dobët dhe monitoroni mojen e telit gjatë gjithë procedurës për të parandaluar perforimin, sepse mbajtja e një pozicioni stabil të telit ka tendencë të jetë e vështirë gjatë implantimit të stentit dhe pozicionimit të kateterit. Në rast të lezionit aortostial të majt, teli preferohet të vendoset në LAD, megjithatë, ndonjëherë nëse lezioni është shumë kritik, atëherë teli i parë lejo të shkojë në cilindo arterie dhe kateteri intervent mund të zhvendoset. Pastaj mund të merret një tel i dytë nëse teli i parë nuk është vendosur në enën e dëshiruar dhe duhet të bëhet përpjekja për të hyrë në arterien tjetër. Një tel i dytë mund të përdoret gjithashtu për të siguruar stabilitet shtesë. Vlerësimi i lezionit IVUS, OCT ose FFR. Lezionet ostiale, veçanërisht aorto-ostiale, duhet të vlerësohen drejt kur ekziston dilema e vlerësimit angiografik të këtyre lezioneve. IVUS dhe FFR mund të vlerësojnë lezionin në mënyrë anatomike dhe funksionalisht për pasojat aktuale hemodinamike. Nuk duhet bërë PCI në trungën e arterisë së majtë koronore, po ekzaminimin IVUS. Ultrazëri intravaskular, apo IVUS, dobija e imazhit IVUS në lezionit ostiale përfshin aftësin për të konfirmuar ose mohuar praninë e një smundje të rëndësishme aortoosteale, ndonjëherë spazmat e shkaktuar nga kateteri intervenuas do të përjashtohen lehtësisht me ndihmën e IVUS-it, vlerësimi i shkallës së kalcifikimit dhe nevoja për pajisje ndihmëse, vlerësimi i ristenozës në segmentin ostial për të përcaktuar nëse ostiumi ishte mbuluar në origjinë dhe nëse masia dhe dilatimi i stentit ishte optimale. Për të vlerësuar ekzistencën e një smundje proksimale ose smundjen e degëve para se të vendoset për një strategji trajtimi e cila mund të ndryshoj strategjin e stentimit provizor në një strategji të veçantë stentimit të bifurkacionit dhe anasjeltas. Vlerësimi i madhësisë së arterës për zgjedhjen e stentit, vlerësimi i përshtatshmërisë së implantimit të stentit i cili konsiderohet i detyrueshëm për stenozën e trungut të arterisë së majtë koronore. Një seri rastesh të stentimit të lezioneve aorto-ostiale, përdorimi e IVUS-it tregojnë nën dilatim të stentit në 40% të rasteve dhe mbulim jo të plotë të lezioneve në 10% të rasteve. Studimi i IVUS qojnë në ndërhyrje të mëtejshme në 56% dhe rezultojnë në përmirësim të rezultateve klinike. IVUS ka disa kufizime në vlerësimin e ashpërsisë së smundjes së ostiumit në atë që është një test jo fiziologjik dhe kërkesa për shkëputje të kateterit intervenuar gjatë tërheqjes rrezikon imazhin jo koaksial të ostiumit dhe mbi vlerësimin e zonës luminale. Tomografia e koherencës optike për shkak të nevojës për një mjedis pa gjak për imazhet OCT, IVUS i mund preferohet për lezionet aortoosteale sepse është e vështirë të vendoset në mënyrë adekuate gjaku me injeksion kontrasti kur kateteri është i shkëputur nga ostiumi. Avantazhet e IVUS-it mbi OCT janë depërtimi i saj prej 4 deri në 8 mm brenda murit të arterjes, imazhe më të mira të lezioneve aortoosteale dhe nuk ka nevojë për kontrast, ndryshe nga OCT i cili mund të depërtojë vetëm 2 deri në 3 mm. Rezerva e fraksionit të fluksit në lezionet aorto-osteale, matja presionit mund të jetë e vlefshme, por kërkon. Barazimin fillestar të presionit në aortën ascendente para kanulimit të arteris, shkëputjen e kateterit intervenues gjatë matjes së FFR-it në mënyrë që të mos ndalohet fluksi, një matje e sakt e FFR-it arrihet më së miri me administrimin intravenos të adenozinës. Kjo është absolutisht e detyrueshme për lezionet aorto-osteale. Në smundjen e ostiumit të degës,
Studime që mati janë rezerve në fraksionin të fluksit shpesh kanë treguar mungesë të lidhjes midis ashpërsisë së dukshme angiografike dhe sëmundjes osteale të degës anësore dhe mundësisë për të shkaktuar iskemi. Kjo është mbështetur nga konstatimi se pacientët me lezione të izoluara osteale të artrive diagonale të trajtuara me intervenime ka më shumë të ngjarti në shtrohen rihospitalizimit për anginë të rënd, rikateterizimit dhe rindërhyrjes në krahasim me pacientët e trajtuar me medikamente. Përgatitja e lezionit. Megjithëse të dhëna signifikante sugjerojnë mundësinë e stentimit direkt në lezionet jo osteale, operatori duhet të ketë një prag të ulët për të predilatuar një lezion osteal. Me qenë se pozicionimi i sakt është thepsor, pa predilatim operatori do të duhet të luftoj me rezistencen e lezionit me kufizim të mëtejshëm të markerve angiografik. Është vitale të njihen lezionet që duke në vështirë ose janë jo të dilatueshme në këtë në ngrup të kalcifikuar para implantimit të stentit. Për më tepër, predilatimi siguron lehtësimin e iskemis dhe i bën manipulimet e mëtejshme komode si për pacientin ashtu edhe për operatorin. Perla teknike. Tek pacientet me lezione osteale gjatë fryrës së balonit, në njëherë baloni migron në drejtim proksimal ose distal. Kështu që baloni duhet të fryhet më ngadalë, një atmosferë në të njajtën kohë dhe pajisja e balonit tërhiqet me gentilesë për të penguar migrimin e balonit distalisht. Megjithatë, mund të ketë probleme. Probleme kështu që një teli mirë ose balon prerës, cutting balon, do të ndihmonte për të zgjidhur problemin veçanërisht në rastet me in-stent restenoz. Për shkak të rigiditetit shtesë dhe kalcifikimit shpesh të pranishëm në lezione osteale, para stentimit është e nevojshme hapja e plotë e balonit predilatues. Nëse baloni nuk mund të hapet plotësisht me një presion më të lartë se 10 deri në 12 atmosfera, duhet të merret në konsiderim angioplastika me cutting balon ose rotablacioni. Aterektomia rotulluese duhet të merret parasysh që në fillim për lezione shumë të kalcifikuara për të lejuar modifikimin ose zvoglimin e pllakës. Përveç kufizimit të migrimit të pllakës në bifurkacione, zgjerimi i stentit mund të maksimalizohet duke zvogluar ristenozën. Në fakt, gryerja mund të fillohet nga skoji terminal i kateterit intervenues në mënyrë që të mos anashkalohet origjina e lezionit nga aorta. Pozicionimi i stentit. Janë disa probleme që lidhen me pozicionimin e sakt të stentit. Vizualizimi suboptimal në lezione aorto-osteale për shkak të shkëputjes së kateterit intervenues dhe dukjes së turbullt të kontrastit. Dështimi ose pamundësia për të përdorur pamje të përshtatshme angiografike për të prezantuar qartë ostiumin dhe për të minimizuar shkurtimin ose mbivendosjen apo overlap. Lëvizja e tepruar e stenti gjatë tkurjes së zemrës mund të jetë veçanërisht problematike gjatë stentimit të ostiumit të LADS. Shpesh është e vështirë të diagnostikohet me siguri origjina e një lezioni ostial. Një arsye është se kateteri nuk mund të futet thellë në ostium ose në vetë lezionin. Kateteri duhet të pozicionohet jashtë lezionit, kështu që gjatë injektimit një pjesë e kontrastit do të hyjë në ostium dhe një pjesë do të rrotullohet nëpër sinusin e aortës duke maskuar kështu vendodhjen dhe ashpërsinë e saktë të lezionit ostial. Shenjat të tilla si një copë kalciumi në murin e aortës mund të ndihmojnë në identifikimin e pikës së hyrjes së ostiumit. Duhet të realizohen pamje të shumta ortogonale për të konfirmuar fundin proksimal të lezionit si dhe pozicionimin e stentit. Pasi të jetë implantuar stenti, është më vështirë të vlerësohet gabimi gjeografik i segmentit të shkurtër unazor të ostiumit i mbetur i pambuluar me stent. Nëse shikohet nga një projeksion me kënd, lezioni nuk mund të shihet, sepse segmentet e mbuluara me kontrast arterëve projektohen mbi segmentin e shkurtër të pambuluar dhe maskojnë atë. Për një intervenim koronar të ostiumit, kërkohet pozicionimi i sakt i stentit për të arritur një mbulim optimal të lezionit dhe për të shmangur shtrirjen e panevojshme proksimale, e cila mund të rezultojë në mbylljen e arterëve kryesore ose daljen e tepërt në aortë. Tut kemi parasysh se stenti është 1 mm brenda markerve radiopak në balonin e stentit dhe kështu markeri proksimal duhet të pozicionohet proksimal nga ostiumi, ndaj ostiumit në çdo lezion ostial.
duhet përdorur pamje të shumta angjiografike për të minimizuar shkurtimin ose mbivendosjen. Pamjet e sugjeruara janë paraqitur në tabelën 1. Pra, në këtë tabel kemi projeksionet të cilat duhet i merë operatori për qasjen në dhe intervenimin në arterit të caktuara. Më thonë, pamjet angiografike për të minimizua superponimin, apo overlap. Si të i kalojnë problemet e pozicionimit të stentit. Manipulimi me kateter intervenues gjatë stentimit. Stentimi i lezioneve aorto-osteale kërkon shkëputje dhe kontrol të shkëlqyshëm të kateterit intervenues, që akoma lejon vizualizimin dhe shmangin e prolabimit të stentit ose telit në aort. Metoda me poshtme mund të jetë e dobishme pas pozicionimit të përafër të stentit në ostium. Shtyrja për para telit udhërëfys për mes një konektorit të hapur, Y, do të shkëpus kateterit intervenues dhe të shpejtoj vendosin e stentit. Ky manovër i lejon levizin e lehtë të kateterit me korrigjim të lehtë, por në njëherë mund të shkaktoj zhvillim të tensionit në sistem me rrezikun e mingarkesës ose migrimi distal të telit. Me markerin proksimal të stentit jashtë kateterit, por plotësisht brenda arterjes, shtrëngoni konektorin Y dhe tërhiqni kateterin e stentit si një njësi. Teli gjithashtu do të kthehet me tërë sistemin. Avantazhi i kësaj manovre është se lejon injeksionin e kontrastit afër skajit proksimal të stentit dhe gjithashtu parandalon një efekt shtyje tërheqës me lëvizje të stentit në raport me ostiumin e kateterit. Por ndonjëherë mund të rezultojë në prolabimin e stentit dhe telit udhërëfyes në aort. Për largimin e kateterëve Jenkins nga ostiumi i arterisë gjatë koronare, pasi që telit jetë plasuar në arterie, përdorni rotacionin gentil kundër akrepave të orës për të nxjerrë jashtë kateterin. Dhe kjo do të kërkoj një shtyrje për para të kateterit i cilë është shkëputur për të stabilizuar pozicionin ST. Levizja respiratore ose kardiake vështirëson procedurën e pozicionimit të stentit. Levizjet e frimarjes mund të minimizohen me majtjen e frymës, por kjo do të jetë një dritare me kohë relativisht të shkurtër për pozicionimin e stentit dhe mund të mos tolerohet nga disa pacientë. Për më tepër, ajo mbartë rrezikun e frimarjes së thellë kompenzatore në momentin më pak të dëshirueshëm. Një alternativë është të sugjeroni frimarje të lehtë dhe të cekët. Lëvizja kardioke mund të jetë më problematike për LADN ostial. Janë përshkruar metoda farmakologjike të tjera si beta blokues me frym të shpejt ose atropin dhe pacingu i shpejt i ventrikulit për të redukuar ose ngadalësuar kinetikën e zemrës. Të gjitha kanë disavantajin e dritarë të shkurtër kohore me potencialin për të shqetsuar pacientin dhe mund të jenë kontraproduktive. Teknika e para inflacionit të pjeshëm, gjithashtu mund të jetë dobishme. Pas pozicionimit të përofërt, fryj balonën e stentit për dy atmosfera. Kjo do të thotë të rris profilin e stentit dhe zvogloj lëkungjen, nërso akuma lejon regullimin e pozicionimit para vendose së plotë. Teknika e telit udhërëfyës lundrues, vështirësia në pozicionimin e kateterit gjatë stentimit, veçanërisht të një lezioni ostial në RCO, nga njëherë bëhet më e lehtë duke përdorë një tel të dy të lakushëm me majë të butë të vendosur në aortë pak nën ostium koronar. Ky tel i dytë stabilizon kateterin jashtë arterjes koronare dhe pengon atë të futet thellë në arterie. Ai gjithashtu definon junksionin apo lidhjen e arterjes koronare dhe aortës, një pikë referimi rëndësishme për vendosjen e stentit. Tu kemi fra figurën ku një tel i dytë në aort ndihmon në përshkrimin e sinusit valsalva dhe stabilizon kateterin e ostium. Shigjeta e zez pra mund të përdore gjithashtu dhe për të ankoruar stentin në ostium. Teknika tërheqës e stentit, kjo teknik për lezione jo aorto-ostiale, kërkon vendosjen një tel të dytë në arterin jo target për te i bifurkacionit me stenozë ostiale. Stenti plasohet së pari në telin arterie së synuar për te i lezionit, një balon kompliant më i vogël, pak më i vogël se arteria kryesore AM, plasohet mbi telin e dytë përballë ostiumit të arterie së synuar, baloni pastaj fryhet me presion të ulët gjatë deri në 8 atmosfera dhe stenti i pavendosur tërhiqet kundrejt balonit të fryrë derisa një gjurmë në formë të dhëmbi të shifet gjatë implantimit të stentit. Pastaj të dy balonat shfryhen. Këtu kemi një fotografi të ilustrimit të teknikës e tërheqës së stentit. Pajisja proostial, këmbët vetë zgjeruese,
nitinol, në majtë të kateterit ndimojnë në pozicionimin stabil dhe sigurojnë një ndim vizuele për të lidhur stentin në junksionin aorto-ostial. Kjo pajisje e thjesht është treguar e sukseshme në pozicionimin optimal në të gjitha rastet e raportuara. Këmbët e zgjeruara të nitinolit parandalojnë hyrjen e kateterit intervenuos në enën e shenjestruar, shënojnë rrafshin e murit të aortës dhe përkufizojnë majën e kateterit me rrafshin aorto-ostial. Teknika SABO ose telbishti. SABO dhe bashkëpunëtorët kanë përshkruar një teknikë për pozicionimin e saktë të stentit aorto-ostial, duke përdorur një tel angioplastik të dytë të pozicionuar në aort për të ankoruar stentin në pozicionin ostial. Dobija e saj është demonstruar në seri të mëdha rastësh të dokumentuara me IVUS për pozicionimin e saktë të stentit dhe gjithashtu në vendet jo aorto-ostiale. Teknika ha pas hapi si me poshtë, vjen. Së pari vendosen telat në të dy arterjet në LAD dhe circumflex. Stenti vendoset në telin e LAD-s në mënyrë të zakonshme, por para se të futni në kateter intervenuos, skuajn proksimal të ngurtë të telit të ankorimit të CX-it, e futni në përthurjen më proksimale të stentit të paluar, duke pasur kujdes për të shmangur dëmtimin e balonit. Stenti duhet të lëviz lirshëm mbi të dy telat dhe më pas avansohet në lezionin ostial të LAD-s deri sa spiranca ose teli në formë bishti në CX të parandaloj lëvizjen e mëtejshme për para. Pozicionimi korrekt konfirmohet nga lakimi i lehtë i telit të spirancës në bifurkacion dhe stenti dilatohet më pas. Fillimisht në 6-8 atmosfera. Pastaj teli i cirkumflekses hiqet dhe kryet inflacioni me presion të lartë të stentit në LAD. Kjo duhet të rezultojë në vendosjen e plot të stentit me një mbulim të plot ostial dhe pa asnjë impenjim të thurjeve në përcirkumfleks ose prapa në trungun e arterisë majtë koronare. Këtu kemi fotografinë pra të teknikës SABO dhe teknika e modifikuar SABO për të lesuar depërtimin e telit të spirancës, duket kështu, dërsa shtrydh një skojnë distal të stentit, mi diskishtrinve, baloni i stentit fryhet nga dalë dhe në 4 atmosfera. Kur shifet se skojnë proksimal i stentit ka shkrepur pëlcet, pra ashtu ndihet një zhurm, baloni me njëherë deflohet dhe teli i spirancës tani depërton lehtësisht për mes thurjes së fundit, fundi i shkrepur i stentit pastaj shtypet me dorë për sëri në balon dhe procedura vazhdon si që është përshkruar më parë. Qështjet pas stentimit, gjdo en me një lezion të rënd proksimal mund të jetë klinik kronikisht e pambulluar dhe diametri i saj vërtet i nënvlerësuar. Kjo mund të rezultoj në përdorimin e stenteve më të vogla. Shqetësimi lidhur me mundësinë e disekcionit të skuajt proksimal ose distal ose dëmtimit të stentit, mbi një degenore mund të kërkoj matje konservative të stentit dhe presionit të ulta të inflacionit me predispozit për istenos. Prania e fibrozës ose kalcifikimit ostial mund të kufizoj hapjen e stentit ose të rezultoj në protruzion eksesiv. Për lezionet aorto-ostiale, futja e asaj që është në thelb një stent cilindrik me anatomi në formë gypi rrit rrezikun e mospërputhjes gjeometrike dhe keq pozicionimit të stentit. Pas dilatimit rutinor me presion të lartë me balona jo kompliant, rekomandohet të maksimalizohet zona e lumenit të stentit edhe ku rezultati angiografik duket i kënaqshëm. Komplikimet e veçanta të stentimit ostial janë manipulimi i tepër gjatë vendosjes mund të çojë në shkëputje të stentit dhe embolizimin në aort. Ostiumi i kalcifikuar mund të çojë në hapjen jo të plotë të stentit dhe predisponon ristenozën ose trombozën e stentit. Kontakti i drejtë për drejtë midis kateterit intervenuos dhe thurjeve të stentit proksimal mund të çojë në deformimin longitudinal apo gjatësor të stentit. Trauma në ostium nga kateteri intervenuos ose gjatë fryrjes së balonit mund të rezultoj në diseksion të arterisë koronare dhe rrënjës së aortës. Parandalimi i komplikimeve të diseksioni i okluzionit të shkaktuar me kateter intervenuos në segmentet aorto-ostiale, huqa geografike me rizikun e ristenozës apo nevoja për stentimet të mëjtejshëm, protruzioni i tepruar proksimal i stentit. Pra, këto janë komplikimit të mundshme, zhvendosja e pllakës ose mbyllja degës, humbja e pozicionit të kateterit pas stentim të lezionit aorto-ostial, pa mundësia dështimi për të realizuar dilatime dhe kufizimi të seksionit apo i perforimit.
Edhe procedurat e cilat mi rendo, më thonë për të evitu këto komplikacione. E ardhmja përfshirja e ajvusit në sistemin e vendosjes së stentit mund të zgjidhë çështjet e pozicionimit të stentit dhe të paraandaloj ndjeshëm huqjen gjeografike. Imazhe tridimensionale intraprocedurale duke përdorur një software të bazuar në kompjuter mund të jenë të dobishme në udhëheqjen e intervenimit dhe stenti vetë zgjerues i bazuar në nitinol, stenti Capella, ka një segment proksimal në formë borie për të përmirësuar mbulimin e thurjeve në ostium në formë gypi. Dhe si përfundim, lezionet ostiale në arteriet koronare janë mjaft të kërkuara për kardiologët intervent. Kërkojnë njohuri për aspektet të ndryshme të anatomisë koronore, pajisjeve teknike dhe teknikave ndërhyrëse. Vështirësitë e pafavorshme të anatomisë dhe diagnostikimit në përcaktimin e rrafshit ostial, ekspertizën e kërkuar në manovrimin e mirë të kateterëve intervent, përpjekjet për pozicionimin optimal të stentit dhe modelet e papërshtatshëm të stentit për këtë në një grup specifik janë disa nga faktorët që rrisin kompleksitetin e lezioneve osteale. Për rezultate të favorshme, së pari duhet të vendosim nëse intervenimi perkutan koronar ostial ose bypassi aortokoronar është e përshtatshme për anatominë precoce me rezultate afatgjata. Përzgjedhja e duhur e kateterit në intervent është e domosdoshme, e cila është e rëndësishme për lezionet aorto-ostiale. Përdorimi i imazheve angiografike optimale, jo të superponuara, jo të parashkurtuara, është i nevojshëm për të përcaktuar me saksi segmentet ostiale. IVUS duhet të përdoret për vlerësimin e sëmundjes proksimale së të degëve anësore, shkallën e kalcifikimit, diametrin referencës dhe zgjerimin e stentit. Përgatitja adekuate e lezionit me njërën prej balona prerës ose me pajisje rotablacioni mund të jetë nevojshme para stentimit të lezionit. Pozicionimi optimal i stentit për të shmangur huqen gjeografike është i domosdoshëm. Teknika si ajo e telit lundrues, teknika tërheqje prapa e stentit ose teknika SAVO gjithashtu mund të përdoren kur pozicionimi është i vështirë. Stentet me masi të duhur, raporti 1:1, duhet të vendosen nën presionet e larta, 16-18 atmosfera, për të siguruar vendosjen optimale. Me të kuptuar të kujdesshëm të anatomisë dhe sfidave të hasura gjatë stentimit ostial së bashku me teknikat e ndryshme në dispozicion për të kapërcyer këto sfida, ky në grup i ndërlikuar i sëmundjes arterie koronore mund të trajtohet me sukses. Dhe tani është pjesa e dytë, trajtimi i bifurkacioneve koronore, definicioni dhe klasifikimi. Lezionet koronare të vendosura në një bifurkacion paraqesin një gamë të gjerë morfologjisht, angiografike dhe anatomike në varësi të shpërndarjes së pllakës në segmentin e prekur. Klubi Evropian i Bifurkacioneve ka definuar lezionet bifurkative si lezionet që ndodhin në ose ngjitur me një ndarje sinifikante në një arterie koronare epikardiale të madhe. Çka është sinifikante, mbetet subjektive dhe përcaktohet nga mjeku trajtues si degët të cilat nëse kompromitohen apo rrezikohen gjatë intervenimit perkutan koronar, mund të shkaktojnë simptome ose infarkt periprocedural të miokardit. Anatomia dhe funksioni i bifurkacionit. Trungu koronar është një objekt i një gjeometrie pseudofraktore. Ajo degëzohet në bifurkacione asimetrike që progresivisht zhvogëlohen sipas ligjit të Mareit, i cili definon raportin e diametrit në mes të enës proksimale kryesore dhe dy degëve distale, degës distale kryesore dhe degës anësore, si diametri në kup i degës kryesore dhe diametri proksimale dhe diametri në kup i barabart me diametri në kup të degës distale kryesore dhe diametri në kup të degës anësore. Ky ligj mund të përthjeshtohet dhe shprehet me formulën e Fineut si vijon, diametri i pjesës proksimale apo segmentit proksimal të degës kryesore i barabart me diametrin e segmentit distal dhe diametrin e degës anësore i shumëzuar për 0,678. Këtu kemi formulën e Fineut për masin e arterieve bifurkative dhe pamjen një paraqitje kështu të formës së arterias, ligjin e Mareut dhe ligjin e Fineut. Profesori Gerard Finet në esenc thjeshtoi ligjin e Mareit dhe tregoi se diametri proksimal i arterias kryesore i afrohet shumës së diametrave të arterieve bia, dega kryesore distale plus dega anësore e shumëzuan me 0,678.
Lesionet e bifurkacioneve koronare kanë prirje të zhvillojnë pllaka aterosklerotike për shkak të fluksit turbulent të gjakut dhe stresit të lartë në ndarje. Për gjatë mureve ansore të arterisë kryesore dhe degës ansore, vërdet një fluks me stres lokal të ullët në endotel, ndërsa stresi I lartë I endotelit zhvillohet në nivelin e karinës. Kjo rezulton në mungesë të ateromes në nivelin e karinës, në shumicën e rasteve, ndërsa pllakat aterosklerotike zhvillohen në anën e kundërt të karinës. Karina është pika e lakimit në të cilën dega kryesore proksimale bifurkon me degën kryesore distale dhe degën ansore. Tu kemi një vizatim të profilit të fluksit në bifurkacion. Dhe profili fluksit pas një bifurkacioni që zbërthe drejt karines, pra. Lezionet bifurkative përbëjnë 15-20% të gjitha ndërhyreve perkutane dhe mbeten një nga lezionet më sfiduese në kardiologjinë intervente, edhe përsa I përket shkallës së suksesit procedural, si dhe ngjarjeve kardioke afatgjata. Si të qoftë, rezultatet procedurale dhe klinike që lidhen me trajtimin e bifurkacionit koronar janë suboptimale për shkak të kompleksitetit anatomisë dhe ndryshimeve dinamike që ndodhin gjatë intervenimit perkutan. Janë propozuar shumë klasifikime të lezioneve bifurkative, por një nga më të thjeshtat dhe më e përdorur aktualisht është klasifikimi Medina, që regjistron çdo ngushtim mbi 50% në secilin prej tre segmenteve arteriale të bifurkacionit në rendin e më poshtëm: arterin kryesore proksimale, arterin kryesore distale, degën ansore proksimale. Prania e stenozës signifikante stenocini dhe mungesa si zero. Një kufizim I klasifikimit Medina është se nuk llogarit angulacionin, kalcifikimin, gjatësinë e lezionit dhe signifikancën funksionale të lezionit, që janë të rëndësishme për cilën do strategji të stentimit të bifurkacionit dhe mund të ndikojnë në vështirësinë teknike të procedurës. Angiografia koronare mund të jetë e kufizuar në aftësinë e saj për të klasifikuar në mënyrë të duhur lezionin e bifurkacionit. Andaj klasifikimi Medina mund të përmirësohet duke përdorur aplikacionet nimse si imazherinë e ultrazërit intravaskular ose rezervën e fraksionit të fluksit. Duhet dalluar lezionet e vërteta ose komplekse nga lezionet jo të vërteta ose lezionet pseudo të vërteta. Një lezion I vërtet I bifurkacionit përfshin stenozë të konsiderueshme mbi 50%, si në degën kryesore, po ashtu edhe në degën ansore. Do me thonë Medina 1-1-1-0-1 ose 0-1-1. Nërsa të gjitha llojet e tjera të lezioneve, do të klasifikon si jo të vërteta. Një lezion që përfshin degën kryesore, proksimale dhe distale, po ndo një përfshirës të degës ansore, klasifikot si Medina 1-1-0. Me gjithse në literaturë janë përshkruar teknikët të shumëta për stentimin e bifurkacioneve, Klubi Evropian I Bifurkacioneve ka formalizuar klasifikimin e stentimit. Bazuar në mënyrën dhe të cilën është implantuar stenti I parë, janë zhvilluar disa strategji të intervenimit perkutan koronar të bifurkacionit dhe janë përmbledhur në klasifikimin Main Across Distal Site, apo MATS. Indikacionet dhe përzgjedhja e pacientit. Indikacionet për intervenime perkutane koronare të lezioneve të bifurkacionit koronar ndjekin të njëjtat parime të përgjithshme për revaskularizimin e lezioneve pa bifurkacion. Intervenimi perkutan koronar kryhet për të zvogluar ose eliminuar simptomat sekondore nëse mundje në arterive koronare të qëndrueshme ose të pa qëndrueshme ose kardiomiopatin iskemike. Kundër nga indikacionet për intervenime perkutane koronare, të lezionet të bifurkacionit janë çdo pacient që nuk dëshiron të nështrohet intervenimit perkutan koronor, anatomia koronore që nuk është e përshtatshme për intervenim perkutan, për shembull kalibri I vogël me sëmundje difuze, lezionet të ndërmjetshme në mungesë të simptomave dhe të dhëna kundështuese të iskemisë. Intervenimi perkutan kundrejt urzimit aortokoronar. Asnjë studim I randomizuar nuk e ka krahasuar intervenimin perkutan me urzimin me graft aortokoronar në një popullatë të pacientëve vetëm me bifurkacion. Vendimi për të ndjekur intervenimin perkutan ose operacionin aortokoronar duhet të bazohet në preferencën e pacientit, kompleksitetin dhe ashpërsinë e sëmundjes së arterieve koronare. Rezultati sintaks mund të përdoret për të përcaktuar se cilët pacient mund të përfitojnë nga operacioni apo nga intervenimi perkutan.
Detojet si kryet procedura, që ose e përgjithshme. Intervenimi perkutan koronar i lesionin e të bifurkacionit është teknikisht sfidues. Çdo lesion mund të ndryshoj shumë bazuar në një numër karakteristikash anatomike duke përfshirë. Vendin e bifurkacionit, vendodhin e plakës, përmasat dhe morfologjin e plakës, këndin e bifurkacionit ndërmjet degës kryesore dhe degës anësore dhe diametrin e enës. Për të komplikuar çështjet, anatomia e bifurkacionit është dinamike dhe ndryshon gjatë intervenimit perkutan për shkak të zhvendosjes apo protruzionit të pllokës ose karinës, ndryshimit të këndit të bifurkacionit, spazmës së enës ose diseksionit koronar. Hapat më të rëndësishëm në intervenimin perkutan të bifurkacionit koronar janë zgjedhja e një strategjie të përshtatshme bazuar në karakteristikat anatomike të lezionit dhe mënyrën e optimizimit të rezultateve të ndërhyrjes. Trajtimi lezioneve të bifurkacionit me stent metalike të zhveshur ka dhënë rezultate suboptimale, prandaj për trajtimin e lezioneve të bifurkacionit duhet të përdoren stentet e veshura me ilaçe, sepse stentet me ilaçe redukojnë në mënyrë signifikante rrezikun për instent ristenoz dhe duhet të përdoret numri mundësisht numri minimal i stenteve. Qasja me një stent kundi qasjes me dy stente. Një vendim i rëndësishëm klinik është të përcaktuar a priori nëse një lezion i qasemi duke përdorë qasjen me një stent, do të thonë provizor ose me dy stente. Në qasjen me një stent stentohet dega kryesore dhe dega anësore stentohet provizorisht vetëm nëse simptomat klinike ose angiografike justifikojnë ndërhyrjen, për shembull fluksi 9.3 ose tipare të shtesë, për shembull FFR-i 9.08. Nërsa qasje me dy stente përfshin stentimi elektiv të degës kryesore dhe degës anësore, heterogeniteti dhe kompleksiteti i lezionit të bifurkacionit mund të justifikoj qasjen me një stent ose dy stente. Asnjë bifurkacion nuk është njësoj, kështu që strategjia terapeutike duhet të përcaktohet varësisht nga specifika e lezionit. Vendimi për të kryer stentimin elektiv të degës anësore si pjesë e një qasje me dy stente duhet të përcaktohet në bazë të karakteristikave të caktuara të lezionit. Lezioni i vërtet i bifurkacionit, në mënyrë tipike, qasja me dy stente është rezervuar për lezione që kanë stenozë të konsiderueshme, si në degën kryesore ashtu edhe në degën anësore. Domethënë Medina 1-1, 1-0-1 ose 0-1-1. Meqëpranimja e dy stenteve kundrejt vetëm një stenti në lezionin bifurkues rrit rrezikun e trombozës së stentit. Gjatësia e degës anësore do të ndihmoj në përcaktimin nëse nevojitet një qasje me dy stente. Këndi i bifurkacionit. Këndi i bifurkacionit përcaktohet nga këndi i brendshëm midis degës kryesore dhe degës anësore. Qasjet me një stent favorizohen për këndi bifurkimi që janë në formë të shkronjës Y në 70 shkollë, ndërsa qasja me dy stente do të konsiderohet për formën T prej 70 deri në 90 shkollë ose në formën e kundërt më e madhe se 90 shkollë. Bifurkacionet me këndë më të mëdha shoqërohen me frekuencën e rritur të efekteve anësore dhe mbylljen e degës anësore. Më e rëndësishmja, këndi i bifurkacionit duhet të vlerësohet sipërashtu dhe pas stentimit të degës kryesore, pasi këndi mund të ndryshojë pas trajtimit që kërkon stentimin e degës anësore. Gjatësia e lezionit të degës anësore. Lezionit të caktuar, osteale ose të shkurtra të degës anësore kanë më pak gjasa të mbyllen në krasim me lezionit të gjata të degës anësore. Në studimet e randomizuara që krasuan teknikat një stent kundrejt teknikës me dy stente, shumica e lezionit të degës anësore ishin të shkurtër, 3-5 mm. Teknika me dy stente në përgjithsi preferohet për lezionit të degës anësore mbi 10 mm, nërsa stentimi provizor i degës anësore zakonisht është i rezervuar për lezione fokale nën 5 mm. Nëse një lezion i degës anësore është midis 5 dhe 10 mm, duhet përdor gjykimin klinik për të zgjedhur strategjinë më të përshtatshme të stentimit. Zgjedhja kateterit. Shumica e rosteve me lezionet e bifurkacionit mund të realizohen përmes qasjes transradiale duke përdorur kateterin intervenues 6F apo 6 French. Kateteri intervenues më i madh, 7 French, mund të përdoret kur aplikohet teknologjia plotësuese si aterektomia rotablative, madhësia e turjeles më e madhe se 1.75 mm ose një strategji e cila kërkon përdorimin e dy stenteve ose tre balonave. Kur përdorim një kateter intervenues 6 French, është rëndësishme të kemi parasysh se dy stente mund të vendosim vetëm në mënyrë sekvenciale.
Kështu që një kateter intervenu gjashtë frenzë duhet të përdoret për lezione me një gjashtë të ullë të stentimit të degës ansore. Plasimi i telit në degën kryesore dhe ansore. Së pari plasohet teli në degën më të vështirë. Pastaj plasohet teli i dytë duke kufizuar manëvrimin e rrotullimit për të shmangur ngatrimin e telave. Ideale do të ishte me lloje të ndryshme telash dhe telat duhet të mbahen në të njëjtin pozicion në tavolinën operatore si edhe në projeksionin e punës për të parandaluar ngatrimin. Plasimi i telit në degën ansore ndihmon hapjen e këndit të bifurkacionit, i cili më tutje përshpejton qasjen në degën ansore gjatë shkëmbimit të telave. Ky tel përdoret për të redukuar rrezikun e okluzionit në degën ansore pas tentimit të degës kryesore dhe mund të përdoret si marker në rast të okluzionit. Një kënd i mpreft konsiderohet si një faktor parashikues i okluzionit që rezulton nga zhvendosja e karinës kur implantohet një stent më i madh se diametri distal i arterës kryesore. Forma e dy televe duhet të përshtatet me përdorimin e tyre sekondar, nëse nevojitet një shkëmbim teli ose një riplasim i telit. Maja e telit të degës kryesore duhet të jetë relativisht e gjatë dhe e lakuar për të arritur në ostiumin e degës ansore nga dega kryesore përmes qelizës apo thurjes më distale të stentit në degën kryesore. Teli i okupuar në degën ansore do të përdoret për të riplasuar në degën kryesore gjatë shkëmbimit të telave. Paradilatimi. Paradilatimi i degës kryesore varet nga preferencat e operatorit në bazë të kushteve klinike dhe anatomike. Sidoqoftë, rekomandohet përgatitja optimale e lezionit të degës kryesore. Paradilatimi i degës ansore mbetet një temë diskutueshme. Dilatimi rutinor i degës ansore nuk rekomandohet, përveç në pranitë stenozës së rëndë ostiale të degës ansore. Një degë ansore shumë të kalcifikuar ose në rastet e aksesit të vështirë në degën ansore ku paradilatimi me një balon të vogël mund të jetë i nevojshëm. Disavantazhet e paradilatimit të degës ansore përfshin rrezikun e disekcionit me një rritje të mundshme të kërkesës për stentimin e degës ansore dhe rrezikun e rritur të ristenozës së degës ansore nëse ostiumi dilatuar i saj nuk është përkufizuar nga stenti i arterës kryesore. Qasja një stent me stentim provizor të degës ansore. Hapat më shpesh të përdorur për qasja një stenti janë. Vendosin telat koronar në degën kryesore dhe degën ansore. Një tel i vetëm në degën kryesore duhet të konsiderohet vetëm në një lezion të kufizuar në degën kryesore ku AIVUS-i ka konfirmuar se lezioni është në murin kontralateral nga dega ansore. Paradilatohet dega kryesore, stentohet dega kryesore me masë të diametrit të referencës distale të degës kryesore me zënjen e telit në degën ansore. Shmangni përdorimin e telave me veshje hidrofile ose polimer maje në degën ansore për shkak të rrezikut të prishjes së telit. Bëhet vlerësimi i rezultatit angiografik në degën kryesore dhe ansore. Nëse rezultati është i mjaftueshëm, hiqen butësisht teli zën nga dega ansore dhe procedura përfundon. Sidoqoftë, nëse dega ansore ka fluks 9.3 dhe ose pacienti ka simptoma klinike, atëherë me telin e zën në degën ansore, bëhet përpjekje për të rivendosur apo rikthyer telin në degën ansore përmes thurjes distale të stentit në degën kryesore për të përmirësuar skelat e degës ansore. Nëse është e suksesshme, hiqni telin e zën në degën ansore. Pas të rivendoset telin në degën ansore, dilatojeni degën ansore. Pastaj vlerësohet rezultati angiografik në degën kryesore dhe ansore. Nëse rezultati i degës ansore është suboptimal, bëhet inflacioni përfundimtar me kissing dhe mundësisht i dilatimi sekvencional anash kryesore anash apo SMS side main side në degën ansore dhe degën kryesore me një balon jo kompliant ose vlerësohet rëndësia hemodinamike e degës ansore me rezervën e fraksionit të fluksit. Pra final kissing inflation ose SMS duhet të kryhen për të korrigjuar çdo deformim të stentit në degën kryesore për shkak të dilatimit të degës ansore. Final kissing pro inflation ose SMS përmirësojnë pozicionimin e stentit në degën kryesore dhe degën ansore, skelat e degës ansore dhe lejojnë qasjen më të lehtë në degën ansore. Stentimi i degës ansore bëhet nëse dega ansore është me diametër mbi 2.5 mm
dhe kaste nos mbi 75% dhe vlera e FFO-it është 9.08. Timi, trombolizë, pra në infarkt, në infarkti miokardit, shkolla e fluksit është 9.3 dhe zhvendosja e pllakave në degën ansore. Pas tentimit të degës ansore, përsëritet final kissing inflation dhe SMS. Mënyrat për të tejkaluar hyrjen e vështirë në degën ansore, para trajtimit, përdoret një tel i veçantë, lakot maja teli si pas këndit të bifurkacion dhe vetëm një këthes për formën Y, për kulje dy fisht për formën T. Teknika telit të kundërt, apo revers, me kënde ekstreme bifurkacionesh, përdorimi i një mikrokateteri supercross, ose një kateteri të kontrolit të telit, teknika e balonit të zën, gjeld balon teknik. Teknika e balonit të zën është një teknik e modifikuar me një stent, që përfshin zënjën e një baloni me malsi angiografike të gjatë në degën ansore, gjatë vendosjes së stentit në degën kryesore. Nëse kompromitohet dega ansore, baloni zën në degën ansore fryhet dhe pastaj hiqet. Baloni i stentit në degën kryesore fryhet për të korrigjuar çdo deformim të stentit në degën kryesore dhe më pas bëhet vlerësimi angiografik i rezultatit për të përcaktuar nëse kërkohet stentim provizor i degës ansore. Dhe teknika e balonit të zën bëhet për shkak të për të maksimalizuar patencën dhe aksesin në degën ansore. Kjo është paraqitja grafike, do më thonë, e teknikës e balonit të zënë. Pas vizdojës e stentit në degën kryesore, përdorimi i telave të ndryshëm si hajtoj këtër kjuvis për piti 2 telave hajtoj kjuv pilot 50 dhe 150, ndryshoni lakimin e majës, teknika e optimizimit apo poch, duke përdorë një balon të shkurtër për të korrigjuar çdo deformim proksimal të degës kryesore mund të pengoj hyrjen në degën ansore. Përdorimi një mikrokateteri supercross ose një kateteri të kontrol të telit apo venture, fry një balonin e telin e zën në degën ansore për të hapur ostiumin e degës ansore për të lehtësuar përpjekjet e mëtejshme për të riplasuar telin. Përdorimi një telit të dytë, kateteri guideliner, ose një baloni me profil të ullet 1.25 mm, mund të jetë i dobishëm për të riplasuar në degën ansore për mes ture të stentit në degën kryesore. Teknikat e stentimit provizor të degës ansore. Nëse angioplastika me balon e degës ansore jep rezultate suboptimale, stenoz mbi 75% FFO 0.10, fluksitimi 9.3, zhvendosja plakave në degën ansore ose simptoma klinike, atër indikohet stentimi degës ansore. Pavarësisht nga teknika e zgjedhur, FKI ose SMS duhet të kryhen, mund të përdoren teknikat e më poshtme. Teknika stentimit të e quajtur gjithashtu dhe të e thjeshtë, përfshin avancimin e një stentit të dytë në degën ansore dhe pozicionimin e skuajt proksimal në ostiumin e degës ansore pa ndonjë protezion të stentit në degë kryesore. Pa dyshim, një boshllok i vogël në mbulimin e stentit të krijuar në ostiumin e degës ansore mund të rezultojë në një mbulim jo të plot me ilaçe dhe një nidus apo fole për ristenoz. T dhe protruzione apo TAP. Strategjia TAP është e ngjashme me një stent të thjeshtë me përjashtim të që stenti proksimal në degën ansore lihet të shtrihet pak 1-2 mm në degën kryesore. Një balon po ashtu plasohet në degën kryesore. Të dy balonët në degën kryesore dhe baloni stentit në degën ansore fryhen njëkohësisht edhe pastaj hiqen. TAP lejon mbulimin e plotë të degës ansore pa bëshllëqe. Ekografia intravaskulare duhet të bëhet për të vlerësuar deformimin e stentit dhe nevojën për stentim shtesë në degë kryesore ose degë ansore. Janë përshkruar teknika tjera si reverse, crash i brendshëm ose kulot provizor. Megjithatë, teknika TAP duhet të konsiderohet si qasja e preferuar në rastet e stentimit provizor. Qasja me dy stente. Teknika e një qasje elektive me dy stente duhet të konsiderohet për lezionet të vërteta të bifurkimit, ku dega ansore është mbi 2.5 mm, stenoza mbi 50%, prania këndëve të mëdha të bifurkacionit mbi 70%, ose lezionet e gjata të degës ansore mbi 10 mm. Janë përshkruar disa teknika për qasjen me dy stente. Teknikë klasike stentimit të dhe stentimit të modifikuar të. Plasohen telat dhe predilatohen dega kryesore dhe ansore, stentin në dega ansore plasohet dhe pozicionohet, me, do me thonë, ose po protruzion të degës ansore, te e modifikuar dhe klasik te.
Stenti vendoset degansore dhe hiqet baloni nga degansore, bëhet vlerësimi angiografik duke parë rezultatin e degës sensore dhe çdo delikim që ka nevojë për stentim shtesë të degës sensore. Nëse implantimi i stentit në degansore është i kënaqshëm, hiqet teli nga degansore, pozicionohet dhe implantohet stenti në degë kryesore, rivendoset teli në degansore përmes hapësirave të thurjeve të stentit në degë kryesore. Post dilatohet me banon jo komplet stentin në degansore dhe bëhet final kissing inflation ose SMS side main side me balona jo komplet. Të dy teknikat janë të thjeshta për të realizuar dhe janë ideale për këndet e befukimit që janë afërsisht 90 gradë. Një pengesë stentimit klasik është se mund të ndodhë mbulim jo i plot i ostiumit të degës sensore me stent dhe mund të rezultojë në ristenozë. Teknika të stent e modifikuar është e kufizuar nga metali i tepërt i stentit në degën proksimale të arterisë kryesore. Tu kemi edhe paraqitjen grafike, do më thonë të teknikës klasike të, e cila konsiston në pozicionimin e stentit të parë në ostiumin e degës sensore, duke qenë të kujdesshëm për të shmangur shtrirën e stentit në degë kryesore. Disa operator lënë një balon në degën kryesore për të ndihmuar në gjetjen e mbështetshme të degës kryesore pas vendosjes së stentit dhe heqjes së balonit dhe telit nga dega ansore, një stent i dytë plasohet në degë kryesore. Pastaj një tel riplasohet në dega ansore dhe bëhet inflacioni përfundimtar i balonave me kissing. Stentimi modifikuar të është një variant i cili bëhet duke pozicionuar nikosisht stentet në degë ansore dhe kryesore, se pari vendosë stentin në degë ansore dhe pastaj pas largimit e telit dhe balonit nga degë ansore, vendoset stent në degën kryesore. Paraqitja grafike, pra, pozicionimi i dy stenteve të pahapura, dilatot stenti në ostiumin e degës ansore, pastaj largot teli dhe balonin nga degë ansore, dilatot stentin në degën kryesore. Riplasot teli në degën ansore dhe bëhet balon dilatimi final kissing. Teknika e TAP, kjo teknik përdore zakonisht me qasjen provizore me një stent. Me gjitha te mund përdore gjithashtu edhe në qasjen elektive me dy stente. Një penges e kësoj teknike si një qasje me dy stente është që riplasimi telit në degë ansore pas vendosjes stentit në degë kryesore mund të jetë mos jetë i mundur dhe mund të rezultoj me një rezultat nën optimal të një lezioni në degë ansore që një operator ka për qëllim përdorimin e dy stenteve. Teknika kulot apo brekusheve. Kos plasohen telat dhe prej dilatohet dega kryesore dhe ansore. Në degën e angul, më të anguluar, zakonisht dega ansore, pozicionohet dhe implantohet një stent me ose pas zënjën e telit në degën tjetër, zakonisht degën kryesore. Riplasohet teli në degën e pastentuar përmes thurjeve të stentit, dilatohet, thonë dega e pastentuar me një balon jo kompliant, pozicionohet dhe implantohet një stent në degën e pastentuar, rivendoset teli në degën e parë të stentuar përmes hapësirave të thurjeve të degës së dytë të stentuar dhe bëhet final kissing inflation ose SMS në të dy degëve. Teknika kulot apo e brekusheve mundson mbulimin e plotë të lezioneve, mundësisht duhet të kryhet me stente, platformat e të cilave kanë një dizajn të qeliza të hapura për të lejuar riplasimin e telave në të dy degët. Një mangësi e teknikës është se rezulton me një shtresë të dyfisht të stentit në segmentin proksimal të degës kryesore, e cila mund të kufizojë diametrin maksimal të arritshëm. Gjithashtu, nuk këshillohet përdorimi i kësaj teknike nëse diametrat e arterëve janë dukshëm të ndryshme, pasi kjo mund të çojë në keqpërputhjen në segmentin proksimal të degës kryesore. Teknika kulot është e lidhur me normë më të ulët të infarktit periprocedural të miokardit dhe restenozës të stentit krahasuar me teknikën crash apo teknikën e shtypjes. Teknikat mini crash dhe step crash. Teknika originale crash e shtypjes përfshin avancimin e stentit në degën kryesore dhe degën ansore. Së pari vendoset stentin në degën ansore dhe pastaj shtypet gjatë vendosjes së stentit në degën kryesore. Teknika mini crash ka zëvendësuar teknikën origjinale duke zvogëluar sasinë e stenteve të mbi vendosura në degën kryesore proksimal. Vendosen telat dhe predilatohen, dega kryesore dhe ansore, pozicionohet stentin në degë ansore, pastaj në degë kryesore,
tërhiq një stentin në degën anësore afërsisht 3 mm në degë kryesore, implantoni stentin në degën anësore, largoni balonin e stentit nga degë anësore dhe vlerësoni degën anësore në mënyrë angiografike për të përcaktuar nëse kërkohet stentim shtesë në degë anësore. Nëse nuk ka nevojë për stentim shtesë, atëherë tërhiqni telin nga degë anësore. Implantoni tani stentin në degë kryesore dhe hiqni balonin e stentit nga degë kryesore. Rikthani telin përmes turive të stentit në degën kryesore, në telin e rikthejmë në degën anësore duke përdorur vrimën distale të degës anësore. Post dilatoni degën anësore me një balon në lokë komplian. Poziciononi balonin e dytë në degën kryesore dhe bëni final kissing inflation ose SMS. Ashtu si teknika kulot, teknika mini crash mundëson mbulimin e plot të lezionit me stent. Një avantaj mi teknikën kulot është nevoja për të riplasuar teli vetëm në degën anësore në vend të dy degëve si pas teknikës kulot. Një disa avantaj i teknikës mini crash është se kryon tre shtresat të stentit në segmentin proksimal të degës kryesore. Një ndryshimi vogël i teknikës mini crash quhet step crash. Kjo teknikë është më e dobishme kur nevojitet një çase selektive me dy stente dhe mund të përdoret vetëm një kateter udhërzues, udhërfyes, për të thonë George French. Për shembull raste transradiale. Në teknikën step crash ndryshimi kryesor është stenti i protruduar i degës anësore është i ndrydhur me një balon jo kompliant në degën kryesore. Pas shtypjes me balon plasohet dhe implantohet stenti në degën kryesore. Disa operatorë do të shtojnë një hap shtesë duke përdorur fryrjen me kissing balona para vendosjes stentin në degë kryesore dhe quhet teknika double kiss step crash dhe teknika slave apo e mëngëve. Teknikat V-stent dhe SKS. Të dy teknikat përdorin implantimin e njëkohshëm të stenteve në degën kryesore dhe degën anësore. Dallimi i vetëm midis dy teknikave është se sasia e protruzionit të stentit në segmentin proksimal të degës kryesore. Një sasi e vogël e protruzionit quhet teknika V-stent, ndërsa një sasi e konsiderueshme zgjatjes mbi 5 mm quhet kissing teknika e stentimit simultan. Kemi fotografinë teknikës së stentimit simultan kissing. Plasohen telat dhe predilatohen dega kryesore dhe anësore, pozicionohen dhe plasohen stentet në degën kryesore dhe anësore me protruzion minimal, pra V-stent ose signifikant SKS në segmentin proksimal të degës kryesore. Inflacioni një koshim i balonave të degës kryesore dhe anësore deri në 12 atmosfera, disa operator mund të zgjidhë inflacionin sekvencial. Post dilatohen të dy stentet njëkohësisht me dy balona jo kompliant. Teknika V-stent është veçanërisht e dobishme te pacient me një lezion bifurkimi në Medina 0-1-1. Teknikat janë të lehta për të realizuar, por kanë disa disavantazhe. Kryesisht krijimi një neokarine dhe potenciali për keq pozicionim në segmentin proksimal të degës kryesore mund të japin rezultate nën optimale. Nëse kërkohet ndërhyrje mëtejshme në degën kryesore proksimale për shkak të risenozës ose diseksionit të segmentit proksimal të degës kryesore kërkohet një teknik crash e shtypjes. Tu kemi pa fotografit me lezione, në më thonë 0-1-1 dhe kemi 1-1-0 në fotografin në krahun e djathtë dhe kemi pamjen e prerjes tërthore të neokarines. Hapat double kiss crash përfshin predilatimin e degës kryesore, nëse nevojit e degës anësore, pozicionohet balonin e degën kryesore në skuajnë distal në nivel të karines, tentohet degë anësore me protezion 1-2 mm në degën kryesore, largohet teli dhe balonin stentit nga degë anësore, ndryni stentin në degë anësore me balon të degës kryesore, plasoni teli në stentin e ndrydhur në degën anësore proksimalisht, dilatoni thurjet e stentit në degën anësore, bëni kissing, largoni telin dhe balonin nga dega anësore, stentoni degën kryesore, bëni pot, riktheni telin në degën anësore dhe balon final. Kissing balon final. Kissing balon inflation final dhe pot final. Me gjithë është gjithmonë vështirë të përcaktuar se cila teknikë me dy stente është me mira, për një lezion të caktuar bifurkimi mund të përdoren uzimet e më poshtme. Për Medina 0-1-1 lezionet, përdorni teknikën V-stent. Për lezionet të vërtetat e bifurkacionit me një këmbë bifurkimi afërsisht 90 gradë, përdorni teknikën e modifikuar T-stent.
Për lezionet e vërteta të bifurkacionit, me një kënd bifurkimi nën 70 gradë, përdoni një teknik mini crash. Lezionet e bifurkacionit të trungut kryesor të majt, qasja më e mirë për trajtimin e një lezionet të trungut të majt kryesor të po mbrojtur, do më thonë, pisja e kundrejt operacionit mbetet i diskutushëm në literaturë. Bypassi aortokoronar bëhet një rrezik të konsiderueshëm për apopleksi cerebrale periprocedurale, ndërsa normat e risenozës me PCI janë më të larta krahasuar me bypassin aortokoronar. Vendimi për të ndërmarr një PCI duhet të menaxhohet nga shtrirja e sëmundjes së arterieve koronare për rreth, për shembull, left main-in e izoluar ndaj sëmundjes trienore të arterieve koronare, si dhe preferencat e pacientit. Rezultati syntax gjithashtu mund të përdoret për të përcaktuar se cilët pacient mund të përfitojnë nga bypassi kundrejt intervenimit perkutan për trajtimin e lezioneve në degën, në arterien kryesore të majt. Për pacientët që i nështrohen intervenimit perkutan të një lezionit për bifurkacionit të trungut kryesor të majt pa mbrojtur, është thelbësore që morfologjia e pllakës së lezionit të përcaktohet qartë dhe IVUS është shumë i dobishëm për këtë qëllim. Dega kryesore i një lezioni bifurkimi në trungun e arterjes majt zakonisht përfshin arterjet e trungut majt dhe LADS. Arteria cirkumflekse e majt konsiderohet më pas si degë ansore dhe madhësia e cirkumfleksës së degës ansore dhe morfologjia e plakës së saj do të përcaktojë nëse kërkohet një stent i vetëm e stentin provizor të degës ansore ose teknika me dy stente. Teknika provizore me një stent është e përshtatshme te pacientët pa ose me sëmundje minimale të cirkumfleksës, do të thënë vetëm osteale. Ajo gjithashtu favorizohet në pacientet me një cirkumfleks të vogël në 2.5 mm me lezione difuze që furnizon një territor të vogël vaskular. Të gjitha lezionet e tjera favorizojnë një qasje me dy stente. Nëse diametrat e LADS dhe cirkumfleksës janë identik dhe kanë sëmundje signifikante, preferohet që se pare të stentohet dega më e kënduar duke përfshirë mbulimin e enës proksimale, do më thonë trungut majt kryesor. Kjo lejon një rikalim më të lehtë në përhapësira thurje të stentit dhe kalim të një baloni ose stentit në degën tjetër për trajtim. Kjo teknik mund të aplikohet në lezionit bifurkative jo të trungut arterjes majt koronare, ku degët e enëve kanë të njëjtin diametër. Një teknik provizore me një stent është e përshtatshme te pacientët me ose pa sëmundje të cirkumfleksës, domethënë vetëm osteale. Ajo gjithashtu favorizon në pacientët me një cirkumfleks më të vogël, me lezione difuze ose që furnizojnë një territor të vogël vaskular. Të gjitha lezionet e tjera favorizojnë një qasje me dy stente. Stentet e dedikuara për bifurkacione aktualisht janë dhe u hulumtua një numëri platformave të dedikuara për bifurkacione, qëllimi kryesor i stenteve të dedikuara për bifurkacione është lejimi i hyrjes në degën ansore pas vendosjes së stentit në degë kryesore, pa patur nevojë për riplasim të telit. Aktualisht, efikasiteti i stenteve të dedikuara për bifurkacione nuk ka kundërshtuar teknikat aktuale të stentimit të bifurkacionit. Si të qoftë, ka të ngjarë që sistemet e dedikuara për bifurkacionit do të bëhen njëtë të rëndësishme për të ardhmen e trajtimit të bifurkacionit koronar. Lezionet e kalcifikuara ose fibrotike, aterektomia rotulluse duhet të jetë rezervuar për lezionet shumë të kalcifikuara, veçanërisht për sëmundjet të kalcifikuara të ostiumit të degës kryesore. Balonat prehrës apo cutting balloon janë gjithashtu të dobishme për lezionet e kalcifikuara ose fibrotike. Të dy trajtimet ndihmëse mund të përmirësojnë qasjen në degët ansore dhe të lejojnë zërimin më të mirë të stentit. Komplikimet dhe menaxhimi i tyre. Intervenimi perkutan koronar në lezionet e bifurkacionit mund të rezultojë si në komplikime akute siç janë okluzioni i degës ansore dhe infarkti periprocedural i miokardit dhe ato të vonshme siç është ristenoza ose tromboza e stentit. Këshilla dhe truket për lezionet e bifurkacionit. Nëse është e mundur, përdorni një kateter intervent 7 fenç ose 8. Rekomandohet fuqimisht para trajtimi me IVUS ose FFR. Qasja me një stent me stentim provizor të degës ansore do të mjaftoj për shumicën e lezioneve me përdorimin e teknikës së balonit të zënë. Strategjia me dy stente do të përdoret në lezionet të vërteta të bifurkacionit me kënd të madh të bifurkacionit dhe ose lezionet të gjata në degën ansore mbi 10 mm. Nëse dega ansore që përshkon thurjet e stentit në degën kryesore është e vështirë, konsideroni përdorimin e një teli të dytë të mirë guideliner ose një baloni me profil të vogël. Final kissing balloon inflation, fryra përfundimtare e balonit ose SMS duhet të kryhen në të gjitha rastet. Pas trajtimit me IVUS ose OCT duhet të përdoret për të optimizuar rezultatet. Këtu e kemi një prezentim grafik të
botit apo teknikës së optimizimit proksimal. Nën A e kemi fotografinë pa shkronjë, e kemi plakën, nën A e kemi stentin, do më thonë stenti është në mallësinë e diametrit referent proksimal të arterisë kryesore, vendosja e stentit do të zhvendos karinën duke kompromituar fluksin e degën anësore. Nën B, stenti është në mallësinë e diametrit referent distal të arterisë kryesore, pas vendosjes së stentit, pjesa proksimale e stentit është keq vendosur. Ilustrimi teknikës së optimizimit proksimal në C, një balon i shkurtër në mallësinë e diametrit proksimal të arterisë kryesore pozicionohet pikrisht deri te karina dhe fryhet. Pas potit vërehet vendosje e mirë e stentit në fotografinë D, pra në të gjithë gjatësinë e tij dhe pas vendosje të karinës. Tu i kemi po ashtu paraqitjen grafike të nano crash dike crash kullot teknikave. Edhe këtu kemi gjithashtu disa fotografi të cilat e kemi potin se si realizohet, më thonë, pot kes pozicionimi stentit në segmentin proksimal të arterisë kryesore. Dhe kur bëhet shumë distal apo shumë proksimal. Po mund të bëhet, do më thonë, gabimisht në karinë dhe deformon stentin, mirë po, zakoni, po mund të bëhet edhe proksimal, shumë proksimal. Kemi, do më thonë, fotografia parë shumë proksimal, fotografia dytë është shumë distal dhe fotografia e shifni pas largimit të balonit, do të thotë. Dhe keq pozicionimi në prerjen tërthore. Nëse, do më thonë, nuk respektohet udhëzimi për një pot ideal, atëre vjen deri te keq pozicionimi dhe në prerjen tërthore duket kështu. Ishte një prezentim mjaft i gjatë. Okej, faleminderit, ne ju përshëndesim. Si dia kem pas shiqur.